Përshëndetje shok, M Gaming këtu, edhe kjo është epizodi e 6 për Kosova Gaming TV. Sot kemi me lut League of Legends me Miss Fortuna. Sot kemi me lut ADC, do me thonë Miss Fortuna është një hero shumë i mirë për me lut ADC. Runsa ti kena morë si gjithmonë, do me thonë runsa shumë rolli ndrojse. Unë e zakonisht luj ADC mesi edhe top. Do me thonë support nuk luj shumë, po shpresoj që kena me bona epizod edhe support të lujtë. Ta është djemë, i kena blje starting i temat edhe kena me fillu lojen. Shpresoj që këmë pëlqy, mos arroni me bo like, subscribe edhe share videon. Për ata që dojnë ma shumë informacion për mu, linku në channelit tem në description. Ata që kanë naj pyetje rreth lojës, ose në qofë se kanë qef naj loj tjetër me lujt, për shembul PUBG Mobile, ose pa mërë parasysh naj loj që e luni ju, ose naj hero League of Legendsit, për me bo epizode në arshme, ose pa marrë parasysh fare komente, mundi me bo çdo pyetje, kena mu mundu mjo këthy krejt komentet. Tash po kthejmë te loja. Si që peshini, unë e ku marrë Miss Fortunën, edhe ekipa ka pik herojat mirë, nuk janë herojat keq. Do me thonë top shkon Dr. Mundo, me Dr. Mundo kena lujt, po kje pas ka Dr. Mundo Verse, me skin do me thonë. Po dhe na e kena me skin, Miss Fortuna është, po na e kena roat varior Miss Fortuna. Skinin normal nuk të bon asë ma të fort asë kur gjo, veç të bon kampionin ma bukur, do me thonë heroin të bon ma bukur, dok është ma bukur, do me thonë. Ama nuk është paleshka, së është interesant, bëhet baja dikur. Po ata që kanë skin, e din mas mirë, e ata që s'kanë, mos ju vjen shumë interesant. Tash po kthejmë te loja. Seni kryesor është me farmit, normal, farmi duhet shumë. E kena shpjegu shumë epizoda që farmi është shumë i rëndësishëm. Supportat kër e marrë një krips, automatikisht golda marrë në dhe ata dhe na. Do me thënë është shumë mirë, supportat e kanë qëtë veqëri, se kanë ati temin e supportave e blenë, edhe në ndimojnë neve edhe marrën golda për veti. Tashna, okej, kjo e ngrev këto, super, sunë e mytëm, po këthejmë pak në farm. Ky ka për detyr me më supportu mu, e po atë ajpe merë kripsin, unë e pi marë goldat, niste një golda pa mërë pasu sa, sunë e roka që ato me që, okej, pi bëjmë pak ataka. Miss Fortuna djem, tash kena mi shpegu ma gjia, që shpeshini atakin e parë Miss Fortuna e ka shumë të fort. Do me thënë, sërë, pja bëjmë që ti kripsit një atak, atakin e dyte bënë normal, po në qovë se shkemi atakojmë këti kripsit tjetër, që shpeshini një atak, ja bënë 61 plus 15 damage e aqet që të zemrën. Kjo është pasivi, djemë. Pasivi, sërë ti bëjmë një herojt që si kena bo asë njerë atak, do me thënë i bënë shumë damage. Do me thënë me Miss Fortuna me farmit, njerë një kripsit, njerë një kripsit mi gjujt, farmisim shpejt, do me thënë që shtu dishka, një atak ti, një atak ti, Miss Fortuna bënë damage të mirë, do me thonë për fillim o eroj mirë me farmit. Se e ka pasivin, normal o i një mon. Gjdo eroj e ka pasivin, po Miss Fortuna e ka qëtë pasiv, do me thonë. Magjin e par e ka, ja fusim qështu erojn e dytë ose kripsin e dytë për mas e rok, që ato do shta me bo e bona. Do me thonë që kjo qëja, qëja bon pak ma shumë damage se ataki normal. Ama, kjo ero është physical damage. Physical damage-at, e kumë shpjegua edhe një epizod tjetër, sa ma shumë që arrisim damage-in, qash ma shumë magjia bëjnë damage. Do me thonë, këta nuk e kanë magic damage, shembul ma ability ose më najsen tjetër, po e kanë physical damage. Do me thonë, veç pi i temave damage, ju rritët fuqia magjis. Do me thonë, bëjmë 104 damage, që fse blejmë i tema me damage, normal që në rritët damage i magjis. Kjo po donë me na mytë, po e kena dhe healin, fatmirësisht. Në që fse ngrenë kjo, e përdorëm healin, për ikim pak për mrapa. Ajna ka fut ignite, kena pak energi, nuk ja vlen me reziku ma shumë, po nëjmë dirësa të bom level 4. E kena edhe flashin, e ku marrë shumë epizoda atjerë, do me thonë e dini pra fërsisht, shka është, flashin është me kësipi një distancës me një distancë, me një kundërshtarin, ose me ik pi kundërshtarit, normal. Përdorët për 2 sene.
Flash-i nuk është e domosdoshme me super qefi, që shelqova unë e tash, po kërë lëqaj e W-un, a i mërok i mune e këceva, mësë me ma bona e ataka në ajsen. Tash po shkojmë bazë, u bona më level 4 fix. Peshesim këtë Durant's Blade-in pe blim këpucën, po ne me pak në bazë full po mushemi. Tu nisë e blim e një botë. Starting itemi është kjo shpata, e cila gati krejt ADC-at e kanë njëjtë. E kanë që ti temë, së është një starting item shumë i mirë. Ne e 8 attack damage, 80 energy e 3% lifesteal. Do me thonë, lifesteal-i është sartë i bëjmë attack creepsit ose heroit, ja vjedhë i mjetë. Sa damage kena na, 3% damage-i tonë mushëm i energy. Është mirë, do me thonë, për fillim, po fillim nuk kemi shumë damage edhe kështu që si vjedhëm shumë lifesteal. Ndërsa ka fundi lojës, një lifesteal me pas është shumë mirë se kemi dikun 200-300 damage kur bëjmë, atër një atak me apo mushëm i bajgi shumë. Ta që kom këpucën për itemave, këpucën e 35 movement speed, në fakt 35 attack speed edhe 45% movement speed. 45 movement speed edhe 35% attack speed. Do me thonë është një këpucë që i preferohet kërëroj, të recommender, do me thonë recommenderin mundi me ndreq edhe ju, fajt e madoni, po unë nuk e kum ndreq për arsye që kom qef me lujt me klasikin, me dvjetrën. Ky po ma që ta qenë, x e rëzik, me dvërtet është rëzik tash, se ka orë dhe junglerë aty një sheni. Të porën e tregum, magjin e porë dhe pasivin e tregum, magjia dytë është djem, elshojmë është si një pasiv, elshojmë do me thënë, kër elshojmë kër e kena aktiv, ne e 45 atak, 40 atak speed për 4 sekunda. A pasivin e ka, mas i ta morim na dytën, veq e morim do me thënë, ne e 25 movement speed, edhe në rrit, qëto a mytën po. Ok, edhe kjo qetër që shpëshijet pas ka me dek, nuk e roki që e qeja, në që se ngrin kjo dek, po, s'po doj ka me njek, ok, shumë mirë. Një kill e bonëm, 1-0 e nga të shku, o super do me thënë, s'kena dek asë njerë, një kill e kena bo, këpucën e attack speedit e kena. W-ja është qajo djem, do me thënë W-ja tash kena me morë. W-ja pasivin e ko, do me thënë masi ta morën W, non stop kena na plus 25 movement speed. Do me thënë në rritet 25 movement speed për ta njojnë. Okej, kjo e ngrev këto, edhe është i deka maj. Super, ja kun fut një atak, një e, edhe e cil. W-ja është DM, do me thënë, për 5 sekunda kërë e aktivizojmë, jo, në fakt 5 sekunda kërë nuk marim damage, kena 25 movement speed për këtë lojen. Kërë marim damage, ne e këtë movement speed, a kërë klikojmë, do me thënë W-në kërë shtypim, ne e 55 movement speed për 5 sekunda, mësa ne ka 25, normal kërë nuk jena në luft. Kërëna të e njëk dikon, ose kërëna të ik, mësë me na gjujt, kena movement speed. Ndër, edhe kërë elqojmë plus, ne e 40 attack speed, edhe movement speed në arrit, shumë mirë është. Po, unë nëse ku marë. Magjia tret është që ky shivi i plumave, shivi meteorave, shivi i plumave, një ajto. Magjia e karmin make it rain, do me thonë, bën e shi, shivi i plumave. Ulti është djem tash kena me përdorë, që shpëshjet janë tre veta, veç për mjë shpjegu juve mas mirëti, kena me përdorë. Ta kishin grej kjo e kishin përdorë, po... Okej, pelqojmë ultin, që kjo është ulti, shpëshini, bon damage, e kalzon sa damage kemi normal, është physical damage, rritet me kalimin e kohës, kom nevoj me shkum bazë, jo për mu mush energji, mana po normal, kom nevoj, po i kom e 1655 golda, kështu që më vynë me bledi shka. Pe blim që të shpotën, që ne e 40 attack damage, e një shpot vogël që ne e 10 attack damage. Venin League of Legends është shumë i rëndësishëm, na i kemi 7 venë e djemë, 6 venë e jënë që blim në magjia, veni 7 është vardi, muj me marë vardin ose këtë trinketin, kjo syni. Do me thonë, veç vardi e trinketi. Kjo tjetra është që forcohet. Masit ta bëmi level 9, kena me marë qëtë vardin që mujnë me qitë me një distancë shumë të malë. Shembul, prej qëtu që qëtu e qesim këtë vardë, po kjo vardi shije, do me thonë është visible. Në qofë se kalion kundërshtori e shë edhe mund me ek. Normal, a kjo vardi që e kemi tash është invisible. Do me thonë e qesim qëtu 2-3 sekunda edhe mund nuk e shojnë kundërshtart. Na i shojnë kundërshtart qofë se në qëtu, ata vardi nuk kanë me pa. Unë e preferoj me moj këtë vardin këtë lojen, po në qofë se kena me shkuna i baron ajse, normal e marrë këtë synin për mi e gvardat. Kështu që qysht ju pëlqen juve, qofë se luni këtë lojen mundi me marrë, në qofë se luni, shpresoj që keni me lujt në erë. Oshtë lojen mirë.
Ultin e po, më gjem ulti është shumë i mirë, do me thonë kur kena team fight ose kur bëjmë një fight. Okej, okay, qëtop e mysim na. E mushi kjo. Soraka. Po iki me flash. Pelshojmë energjin, bocën. Edhe super kena pështu. Ska fjall. Nuk kam shimi, alëshu shivin. Okej, okay, kështu dek për pak, jam shumë i lodhëm tash. Me energji. Nuk mui moras me dek për palidhe. Se kjo është support. E tash i shkon shumë mirë me i. Kjo e kalëshu ultim pak palidhe. Tash ultim u ka qelë edhe mu. Okej, okay, s'kena bo pale shka me ult. Se normal që e kena level nisho e bëjmë. Nuk bëjmë shumë damage do me thonë me ult. Mi kap këtë plumat, bëjmë damage po. Tash dirë sa të forcohemi edhe pak. Nuk jena shumë të fort. Kur të arrisim levelin, do me thonë kur të bëjmë dikun level 12-3 majtë, kur të bëjmë pak itemat forta, atar jemi shumë matë fort. Tash po shkojmë bazë. E bletëm një që si shpot, dhe damage në app. 350 gold, api marrë një 2 boca. Këto potionat boca, do me thonë jam për energji. Këto na mushin neve 150 energji për 15 sekunda. Normal kur kemi minus energji, kur kemi pak energji lëshojmë. Tash jo, po na bën një atak kundërshtari, pe lëshojmë bocën edhe na mush 50 energji, 100 energji bër lock. Kështu që na tash po vazhdojmë me lujt edhe ta kqyrim apo fitojmë, çka po bën. E morëm dragonin kundërshtart, është shumë keq për neve, shumë mirë për ata. Fizi dhe peshki i tij. Super. Ky fizi është një hero shumë i keq. Mu më pëlqen kështu, po nuk më pëlqen me pas kundërshtar. E tash që e kena në ekip, normal që më pëlqen, se është mirë për neve. Është një hero që këcen, sile, ta fut peshkin. Bile, do epizoda, në fakt epizodin e 3 me Dr. Mundo, kërkum dujt, na ka qëllu kundërshtar, e di shumë mirë. Edhe njerë kjo thëm, ata që si kam po epizodat e parë, këqyrni, se në qofë se nuk e dini këtë lojë kësha preferu mi këqyra ato epizodat e parë për me kuptu lojën pak ma mirë. Tash na shembul nuk e shpegojmë 5-6 baronin, dragonin, se këna shpegu në epizodat e tjerë, edhe ata që na ndjekin me regull, do me thonë që i këqyrë në epizodat e tjerë, e din për shka po fulim, shka është baroni, shka është dragoni, shka na japin dragojat, e tjera, e tjera. Ultin pjafusim, veç për qef. Okej, okay, kjo s'ngrev kur gjo. Ta kishë ngrej kjo këtë shenin, unë e kisha i kisha pështu. Se kjoja kishë fut stun. Kre kishë ngrej, edhe një e kishë prek. Edhe e në ka stun. Blitzcranky. Do me thënë support i em, po. Nuk e ngrev, deka une. Po s'frish fun jena, tu shku 2-1. Killat e ekipës 8-8. Do me thënë ekipa e unë i ka 8 killa. Ekipa kundërshtar 8. Do me thënë nuk ka as ata se janë shumë të fort, as në asjena shumë të fort. Tash unë e kome provu mi aboqet Essence Riverin. Kjo në ebë dikun 70 attack damage, 70 attack damage, 25 critical strike, 20% cooldown reduction, edhe për çdo attack 1.5% manave që na mungojnë. Cooldown reduction, në qofë se nuk e kom shpjegu as një epizod, pju të regojë njerë, shambull na magjin e kena 10 sekunda. Tash unë e kom 10% cooldown reduction, pitch të itemit. Qose e kom ma gjin 10 sekunda me 10% cooldown reduction, neve na heket 1 sekund. Do me thon ma gjin nuk e kena mo 10 sekunda mas e jetëshojnë, po e kena 9 sekunda. Do me thon është shumë mirë. Me pos 50% cooldown reduction normal gjys për gjys. Po mi sfortune nuk i ban shumë cooldown reduction, se është ma shumë hero ma ataka. Do me thon që i nevojiten atakat. Shivin e kena lëshu shumë catch, po s'frish pun. Kisha mujt me myt. E myta, super. Do me thonë ja kun fut këti qëjen të porën. Mbrapa ati ka qenë Soraka, edhe e ka myt automatikisht. O e që kjoj dekën qopë se në në qëtu. Okej. Okay. Pijgjujm këti. Super. E kini po që qëjen nuk ja kun fut ati, do me thonë, ashes. Po ja kun fut kripsit, edhe mbrapa kripsit e ka rock heroin. Do me thonë, në qopë se alëshëm na direkt heroit. Direct heroit nuk i ban shumë damage. Normal që i ban damage, i ban dikun 245 damage. Po në qëse afusim qështu edhe rock ato për mas, i ban shumë ma shumë damage. Do me thonë nështë aja ban dikun 2 fishin e damage-it.
Edhe është shumë mirë. Nuk ja ban fix 500, se normal që çdo hero ka armor, ka magic resist. Po kundër physical damage magjiave vyn armori, nuk vyn magic resisti, ndërsa kundër këti vyn magic resisti, se këy ka Blitzcrank i ka në shtanaja naj magjia ka physical damage, nuk e di. Po ma mërmenja që i ka magic damage. Kështu që kundër këti du të magic resist, kundër me armor edhe magjia ta ekin ma pak. Tash na e kena blirë Essence Reverin të regum shka ban. Kena me a blirë që të shpotën e vogël të lifestyle. Do me thonë këti i thonë lifestyle i vogël. Lifestyle i vogël për arsye që na jep neve 15 damage edhe 10 lifestyle. Do me thonë 10% lifestyle. Që pëse kemi në 100 damage, ja bëjmë një atak, na jep 10 lifestyle, se kena 10%. Po na kena 15% për arsye se i kena runesat. Runesat ka drejt mi zgjith çdo herë. Runesat janë shumë të nevojshëm këtë lojë. Nuk janë patjetër për me. Po do të thonë nuk t'japin shumë sa në ekstra, po t'nimojnë. Do të thonë me ditë mi bë runesat mirë, dvyn lojë. Po varë çdo hero, shembull lyp runesa tjerë. Po unë i kum gjetni pa runesa që na japin lifestyle e disa cene me tregu drejt i kum qyrë në YouTube, edhe unë prej pjafusim një ult. Okej, okay, ç'kjo ka një ult shumë i mirë. E kena myt Sorakën se ky e ka ngrej, e ka zon stand. E keni pa dhe vet. Super. Nuk e na të shku keq, e na të shku 5 njo. Super, është do me thonë. 10-13 me ekip killa. Qo pe mysim, kseva flash. Një qëja futa, edhe pe mysim do me thonë. Oshtë i dekëm kjo, ashtu sa ashtu. Ja ka fut kjo ignite-in. Pas ka marr flash ignite kjo. Okej, okay, support i parë që pe shok shtu. Po bravo i kot. Do me thonë na ka kry pun qëtë aksion. Unë e ku marr healin. Ili është i rëndësishëm, do me thonë, për ADC-ja, për bot, do me thonë, janë dy heroja. Në qofë se e qëjën e Ilin, e mushi vetin edhe çdo hero që është offer, do me thonë, qëtë range me mu. Ta shkena me amor W-në si akum qitë për arsuje që s'na u ka nevojit shumë, se s'kena pos shumë nevoj me ik, e keni pa dhe vetë, veç do fajte normal që kena shumë boss për golda për sene, po s'm ka vyj W-ja. Ta shkena me amor për arsuje që kom i nje kundër shtartë dot. Tash na duhet me shku te dragonin, qose vjen ky e mysim na dyt. E mys edhe vet, sprish pun. Push i kena bo mirë, ja kena marrë taverin tjerë nisht, tjerë dysh. Në fakt tjerë nishin ja kena marrë tjerë dyshin, po tjerë treshin me amore shumë mirë. Pi gjym dragojt. Se nuk është i gjyë ky supporti, deri sa vini ata na e mysim dragonin. Ka pos vart po jam mytëm. Okej, okay, erdhen ata, po sprish pun. Në fakt e kanë qit vardin, s'ka artë kërkush. Mës ta bëjmë tragjike që na e morëm dragonin. Ata ndash në tin, ndash mës tin. Na më rëndësi e këna marë. Një ult këna me afut se jonë 4 eroja. Që kjo konë ulti maj mirë djemë. Pa mërë parasysh amysim, asmysim. Ja këna e 4 erojave tankët energji. Do me thonë është shumë mirë. Kërja e kem na edhe ekipa mund me bokila normal. Tash ata përshkojnë boss. Unë përshkojnë boss për arsye që kam golda. Edhe më vynë me blej tema. Do me thonë me ri damage-in tem edhe gjdo magjia jemi a me pas ma shumë damage. Në qovë se kisha najtu në kisha shku qëtu kishim mujt me myt në ISM, po nuk ja ka blejt. Nuk ja ka blejt as me myt, as me dek. Se për momentin na normal jena tu fitu. Kundërshtort e kanë marrë veç një taver mesi, pushtin se kanë prejk as një taver nolqin, hitë se ja kanë e kas energjin këti doktor Mundos, bravo i koft. Një kotër o të shku, po taverin e pas kanë brojt mirë. Edhe pas ka po push, kështu që kjo i bjen sa 2 killa, si me shku kjo 3-4 tash. Po e ka zhvillu pak atë nasusin. Fak 2-2 koka. Sprish pun. Nasusi është një hero shumë i fliqt në fund. Se i mbledh do stoka me që. Edhe me bo me ma fut mund një që gjysën energjis ma ek. Do me thonë me një që. Ajo që ja i qele gjdo 3-4 sekunda. Ta shi imaginone vetë që ka ban. Une jam të ik për arsujen që kjo është bagi e fort okon mesi. Ta shpikthejmë për mysim normal. E në qo se na qele tulti e përdorëm atë energjin, okej, okay, pëlluftojmë. Ulti që tash na u qelë gati. Pjafusim një ult, pëmysim njonin. Okej, okay, e kena përdur këtë energjin këtu. Ultin e mytëm njonin. Që taverin kisha preferu mja morë. Edhe pse kena një krips, po kjo ekipa eme nuk pijgjum. A dhe pijgjum tash taverit. Ketu deky. Volibari, jungleri jon. Okej, okay, unë përdu mja morë që taver se na vynë shumë do me thonë. Na vynë edhe na e golda ekipës e na vynë për me bë push. Tash mundemi me vazhdu edhe pak na me dosht.
Mi-a morë që ta verë shpejt, do me thonë me ikën bas. Qikë në nasusi, për... Aja tash nasusin e kanë grejë shumë mirë, në qofë se e mysim super bot. Tash unë e pja marë ta verën qëtu si bas, pi gjujt ta verët, se... Mi-a morë, nuk pedim si kurt. Aja morën, po, i gjujt e mërënsi. E qitë me e në tretën. Tretën, ku marru me spjegu në fillim. E vetëmja e treta është magic damage. Do me thonë, kjo, sa ma shumë kemi magic damage na? Në rritë. Do me thonë, këto s'kena me forcu hiq trejten, s'kena me bli ability power, edhe s'kena me forcu hiq. Për arsye që nuk më nevojitet shumë. E trejta është, do me thonë, bo 185 damage për 2 sekunda ata që nejnë në rreth, do me thonë, kjo e ka rrethin e vetë, range-in e vetë, damage-in e vetë. Kjo, ata që nejnë në rreth, mas i dolin për rrethi 2 sekunda kanë slow, ose që nejnë në rreth kanë slow vazhdimisht. Unë nuk pja blej këtë life stealin për arsye që nuk po muj me bo shumë s'ko me shumë attack speed tash, do me thonë nuk po mbjen me ikpi kundërshtarve, na tu fitu, edhe ko me shumë ja blej criticalin e madh. Do me thonë Infinity Age-in. Infinity Age-i është një prej temave ma të fort këtë luj. E kum spjegu edhe epizoda tjerë se ma DC mu më përqenë shumë e luj. Do me thonë fitoj bajagi shumë luj. Ronkin e kom pos dikun bronze nish, tash e kom për momentin silver. Në fakt, pi Ironit ja kom nis. Se nuk kom lujt shumë këtë loj, ama kom lujt bajagi motit. Tash për momentin e kom silver 5. Shpresoj që kena me qu derin gold me juve. Nështa nështa edhe derin platinum nështa, si dijet. Okej, okay, qëto për mysim. Veç me ataka, në qëse IQ kena miksy me flashna. Qysh thash ndodhi, okej, edhe baronin mundemi me morë, me do është jena 5 vet, apo kjo ekipa jeme nuk pe kuptoj, pjafusim një ult, okej, se javlen që t'kasiopien me myt nuk mujtë me myt na, po s'prish pun thash me bo morë dhe ekipa jeme të baronin, me dëvërtet i shkon mirë qëtë blujen kom ja morë, une se në vynë, jam me mana, unë e kjoj bluja ta them me mana, 2.9% e kena regenin e manave, tash kur ta mysim, keni me pa vetë, itë s'po foli. Qërë ta sanaritet, 14.6%, katastrofa kjo, tash lëshoj magjia dhe nuk na intereson për shtetë, as për kërkon, se kena mana sa të dush, iq kur s'na rëgjohen, plus na mushe non stop, imagino tash. Tash po kthejemi të loja, pilojmë këto ajgarët angleze, që s'na shtin me kesh. Pja fusim një tret, pi morëm qëta kripsa, edhe kena mja morë një taver. Masi t'ja morëm taverin, që ose ka naj fight, naj sen, shkojmë që ose s'ka, kena me shku në boss. Ose po vazhdoj edhe pak, po vazhdoj se taverat mirë o mi morë. Okej, okay, ndosht asë të në morëm që taver, po bilja tash mja lull pak. Nasusi është shumë i fort, me bo me na u afru. I ka 270 stoka, do me thonë 270 damage. Non stop i rritjen këto ka 3, ka 4, ka 5 kër i myt kripsa, do me thonë me që, me të parën kër i myt. Okej, okay, këta do me thonë pe din ku jena na. Pjallëshoj multin, nuk i kena bo kur gjo. Se aj pas ka armor edhe ku ka bajegi i fort. Kuj kundërshtarit, do me thonë kuj mesit, Kasiopia. Ata kam pos këtu vard 1.000.000%, po Soraka s'ka dosht me orë, se është support edhe kësha myt një vësëni. Unë mendova që nuk o me mshua jo magji, për qatë arsye nuk u njësat e nalt. Thash, shkoj boss i boss, mës t'lodhna, po që pa dekëm, s'kena shka me bo. Pjesë e lojës, me rëndësi, na jena t'u shku 7-2, edhe që shpeshin e na t'u e fitu lojën. Unë e humba babetejen për e fitova lojën, që kjo është me rëndësi, do me thonë, me hum betejen, po me fitu lojen. Me fitu luftën, në fakt. Ta shdjem e kena criticalin e madh, do me thoni një item shumë të fort, e kena essence revering këpucën, lifestealin e vogël që shkena thonë, këtë shpotën dhe damage e 20 critical strike, këtë lullën. Kena 254 damage, 70% critical strike, do me thonë, sërët kris critical strike, kena 2 fishin e damage-it. Që kjoj bossi, do me thonë, po do i ka me IQ, s'po do në luftu, bravo i koftë. I fort Doktor Mundo një 4, do me thënë ashtu e idh, nuk është të lujtë mirë. Në fillim, ajt, ke, diqysh, po, nuk është të shku mirë. Fakto të shku një 4 pi fillimit kjus, s'ka shku shumë keq, po, ajt, ja bëjmë allalë, kipë sprish, po.
Ta shpeshini kena 423 movement speed me këto, ndërsa kur jena në fight ose në luft kena ma pak, se se kena këtë pasivin qëtë. Shtoj mjusim na një vësëni, ma ataka, se na... Opa, në ardhë. Ky, përbe se këshim mytë po, Nasusi është heroj i budalëm. Me këto qëjat që shpegova mërë, ta shta shumë sa damage në ka bo. Nasusi në ka bo 695 damage, do me thonë, me 2 qëja. E pa besueshme për e vërtet. Është një hero që duhet me dopsu League of Legends, si pa mërë parasysha është të up, ta shkypi neva është të fitu. Është një hero që... që të stokat League of Legends i du t'mja ull pak. Se bot shumë i egrë. Me bom i bot 500-600, mun ka ndodh një luj i kun bot 800, do me thonë ka zhvat luja dikun 45 minuta, që di edhe tavernja ku morë me 4 qëja, do me thonë. Me 3 qëja, me... se dija me 3, me 4, për që ashtu di shka. Do me thonë, me bom i bot dhe shumë damage, edhe me 2 qëja mund dhe mi mja morë tavern, kër i kena ma shumë se 400 stoka. Normal, mi pas i temat, po unë e këm luj tank. Atë loj edhe e moj mend shumë mirë që i këm po dikun 800 stoka. Do me thënë një që i kena na damage-in ton, damage-in magjis plus damage-in stokave. Bot shumë katastrofa, atërë edhe se dim shka o të ndodhë në fight. Vec që ta fut një por, mund tap edhe myt me një që. Kështu që se mi sfortune nuk shkon mi blej i tema energy, po shkon ban damage. Kështu që imbinitorin ja kena morë, ose super. Kjo W-ja e kum vrejt që tash, nuk e kum dit, do me thonë, sarë që pëbëjmë ka një atak të por, do me thonë ka një atak të madhë, me këtë pasivin, do me thonë, sarë pëja ndryshojmë atakin, ose sarë që pëmysim një krips, po na qelet pak ma shpejt, po na e këtë koldoni, këto nuk e kum dit, përbes. Taverat, lakmitari taverave, une, shumë i kom qef taverat mi morë, se kur t'i morim taverat kundërshtar diqysh tutën me pushirat, tutën me bë push edhe për qatë arsye s'kesh t'i luftu, kesh t'i mor taverat, po okej, okay, këtë luj që keni po në fillim kena lujt super, ka mesi ja kena njësi me lëshu në fund peshini që s'fju gjymë erojave po taverave, kështu që nuk o shumë mirë. Kjo ADC-ja aty në ashe, do me thonë këto e këm pas pusht, është t'u shku një 5, ja kena gërdit këti. E kena qo. Ok, e myti Fizi 12-3. E kum thonë në fillim Fizin kër e kom në ekip. Kum haru kër kum up loj kër e kum pas Fizin në ekip. Do me thonë sërë në qëllon një Fiz në ekip. Pa mërë prasysh far lojtari gjithmonë e fitë loj. Nuk e di pse. Rastësi e modhë o kjo. Tash kuj sheni ka bo energji. Ky ka bo armor, magic resist, normal, qyrë sheni ka 74 armor, kjo 66. Do me thonë krejt kanë armor, ta është ta nolin gjysën e damage-it, gati. Shembul na me bo 500 damage, kur ka i armor, 100 me pas, më së të folin, po që unë me 61 armor, 38% që në damage-it janë nolin, gati 50%. 500 damage me bo, veç 300 i bëjmë, shembul. Kur ka 100 armor, gjysën e damage-it e ma shumë ta qonë bërlok. Kjo për e gvarda bossi me qëto nuk po kisha luftu, po alo nuk jam nivell të këtina, se kjo pak ma i fort, do me thonë është edhe një hero qonë i fort. Për shembul kjo volibari ka 102 damage, po kjo nuk ka as magic damage, as damage, po kjo ka energji, kjo me energji të kill off. Vesh të këcen, t'i bom 2-3 ataka dhe e cisht e shpia. Ka eroja që bëjnë damage edhe me energji, do me thonë sa ma shumë energji që kanë qaq ma shumë damage. Për shembul që Dr. Mundo. Unë e kum lujtë epizodit 3 me Dr. Mundo. Në që se jeni t'interesum, do me thonë që se keni qef, mu konë ma pjesë marës edhe ma shumë. Që se keni atraktivitet, mas League of Legendsit ju kësha preferu me këqyre epizodat e parë. Se në epizodat e parë, do me thonë pre epizodit parë me këqyrë e kene e playlistën channelin e Kosova Gaming TV, do me thonë mundi me këqyrë këtë lojt me rënë me anis me këqyrë edhe me mësu ma shumë për këtë lojt. Pjafusim një ult, vesh për qefi, edhe pse e dim që sunë e mysim.
se kjo është mai dopë se na, do me thonë këto e mysin veç ma ataka, po kjo e din që dek, edhe për qatë arsui e largohet. Qysh peshin e sarë që po me ma atak, po mushe mana për arsui e që ti itemit, e kum si vegojnë fillim, për gjdo atak 1.5% manave që na mungojnë. Oshtë shumë mirë, unë e baronin e kësha myt, po nuk e kom alot që ti tem. Kisha shku me myt një vësëni, bile bash tash e kum bosi ide që kom e shku me myt baronin një vësëni. Për qatë arsye, s'po duhe dhe me akry lojen, me shku me akry. Po duhe me myt baronin një vësëni veç për juve. Do me thonë me pa ju që... Qysh duhet me myt baronin, do me thonë qëfar ide ma me pas për me myt një vësëni. Po shpresoj që na premton koha dhe... Muj me myt, qofse vjen qëta që kipa jeme. Okej, unë e pju dalë pi për mrapa. Qëtashen duhet me ek se kjo attack damage i kundështarve. Okej, double kill kena bo. Kena me tentu me bo një triple kill. E kena lëshu fëjn për arsui që me ngajt pak ma shpejt. Nuk bonëm triple kill, po double kill bonëm. S'kena shka me botash. Po du me shku në boss për arsui që mja blej i temin. Në fakt për mysim e qëta. Okej. E myte ma që ato qysh sa mdull. Po du me shku në boss, nuk po du me bo push. Tja blej që ti temin, edhe po du me hi baronit. Nuk e dija e mysh sigur se normal që nuk e na, okej, pe blej me një lifestyle të vogël, veç për me myt baronin. Shpresoj që nuk ja kryn lojnë ekipa me myt baronin. Ta shti shënoj ekipës ti thom, a ban me mlon baron solo. Do me thon me myt veç vetë. Në qofë se mlojnë, super, në qofë se nuk mlojnë, s'kena shka me po. Po, ishkon mirë me mlojnë këtër, se na kena 32 lifesteal, do me thonë, na mjafton neve për me bodi shka, po nuk e kena lifesteal-in e madhë, për qatë arsujem do këtë, sun kena me mytë. Okej, okay, qysh po shijet, sun për mysim, baronin, do me thonë, tash na vyn lifesteal-in madhë, për me mytë baronin. Ta kësha pos lifesteal-in e madhë, iq mësti kësha pos që dyja, cajnë e 25, lifesteal, ose 20% nuk e di sakt, 20 që di, edhe 20 lifesteal e na jep një shield, do me thënë, sartë bëjmë ato, ka plus damage ma shumë. Tash na kena 32 lifesteal, po sun për mysim se s'kena shumë attack damage. Plus e kena këtë ex-lirin, elixir, do me thënë, këna e bagi damage na shtonë. Okej, okay, tash që to për mysim. Se kjo nga ka myt neve. Okej, okay, erdh ai shoki shenim ka zonë stan. Su ne mytëm. Jena të reziku shumë tash. Do me thëmë nuk ban me shkun kësi flowin, kësi... Për që të arsuje pi thëmë këtë ekipës. Me ardhë me marë baronin. Bileta fitojmë lënë sigurt. Ta kësha pos lifestealin e kësha marë po. Kismet në epizod tjetër. Kena me marrë baronin një vësëni. Me rëndësine e kena provu, po së ne kena marrë. Se ta që ka forcu baronin shumë, është minuta 32, ka 1500 energji gati, 1500. 15000 energji gati, edhe... Okej, okay, kjo e mytë, gjdo kon një vësëni kjo volibari, po... Ashe e slovirat. Okej, okay, mytë e qëto dhe këtheju, në fakt ashtë kjo duhet më këthy se... Kundër shartë jenë të shku të dragoni, duhet me shku pa tjetër mjo vjedh ose me marrë na. Qofse nuk i kanë hija ata me marrë, kena me myt na. Okej, okay, tash dul dragoni. Nuk i kanë një kundër shartë 1000000% se jenë të tut. I shkem për mra pa një ullë të fort ja kësha fut. I kësha myt po. Po dal knena, i kësaj bombës vogël, për mysim që t'blujen. Ata i ka një baronit, dragonit, 1000000% e morën shumë shpejt, do me thënë e kanë marrë. Pja fusim një ullë qëtu, shkat mysim. Një e kena mytë, edhe këta dytë ko kanë fshef qëtu. Okej, okay, në qëse e mysim që t'ka se opijen 1000000%, na e kena pas veçlujen e fitu me, po tash duhet urgent me shkumi a kryse, me të vërtet. Pse na tu fitu me killa, edhe pse na jena mat fort, ata jam do loj heroja që late game qenë shumë pluhen. Okej, okay, pëmysim baronin, edhe njerë, edhe pse su ne ku myt një vëse një baronin, do me thënë, sa so shumë i fort, 500 ju ka po 15000 energji, t'kisha pas pak ma shumë i temat, t'kisha lyt, në fillim do me thënë, t'kisha bo dishka
Ma e kësat kisha myt ma shumë kila, ma shumë kripsa se në vene. E kështë marrë baronin një vësëni. Upse i kena 206 kripsa për 34 minuta, që është shumë mirë. Nuk o jasë zakonisht mirë, po është shumë mirë. Su ne kena myt, nuk e di pse. Bilem që di. Po, te kësha pas në ero tjetër, e kësha myt. Na i Jinx, na i konë, se kjo e konë një pasiv që është i mirë për eroja për tavera. Këti i gjujta një vësëni, nuk muna me myt një vësëni, po i gjujta për arsye që e pata ekipe në ofër, do me thonë e mysim sigurt me ekip, nuk është të dekin e tu e pa edhe vetë, nuk është të dek, do me thonë është shumë zorë këto me myt, e lë shumë fën, u ka mush i asë zakoni shumë, e keni poshka e keni abon në asusit, edhe apet u ka mush full energi, do me thonë, i krisi një peshk, okej, okay, tash deki, se nuk e ka ultin e lë shumë. Mare, pëse së është të dek kjo ero? Kjo është një ero i lujtëm ketë. Si janë normal. Shumë kundërshtarët e fort, po... s'kena shka me bot. Duhet mja kry këtë loj. Po thoj kjo volibari, nice trolling bot, do me thonë për mu, keni lujtë hajgare. Me të vërtit, kena lujtë hajgare këtë loj, po... duhet me fitu se reportat krisin. Zban me lujta e gare, normal, asë një loj, jo veç këtë loj. Duhet me fitu kërë ki mundësin ose upish. Qeni të e po nga ka një mboz, kjo blitzkron, kjo bëllat që janë të nga qo. Sper komentoj ma të fjallë 100%. Pja fusim një ullë qëtu. Okej, okay, duhet me mbrojt lojen, për arsye që me mujt me fitu. Në qëse, ajde ngrej e ti, e kon. Pe mysim që t'ashen, okej, okay, super është. Na tash duhet o mi myt këta njo ka njo, o me shku me marr nai baron, nai dragon edhe me fitu lojnë. Tash është veç like game loja, veç vonë është, do me thonë është minuta 37 edhe nuk është ma ajgare, do me thonë duhet me fitu kërë kemi mundësin ose që shpeshini e upim lojnë. Tash besoni ose jo gjysën e lojës nga kanë këtë i kundërshtarë. Do me thonë me bëmës me fitu nga edhe pak me të vërtet kjo lojë hecë për hajgare. Okej, okay, super, qëto e ngrevë. Po tentoj me mytë qëto. Super, tash duhet veç me vazhdu djemë na edhe me kry këtë lojë ose që shtash e marët e upim automatikisht. Kjo lojë hecë për hajgare. Qëse nuk e krymë. Ta përdojnë me shku me njerë me amor imbinitorin në shumë ide e mirë, do me thonë ata kundërshtart të luftu të bosën e vene, na me shku me amor imbinitorin. Hajde merë janë një imbinitorin, lenë një kundërshtart që taverë, për im përmysim taverë këto për arsye që jenë atë forta që sa për minutin taverë, o e për gjujmë taverit. Une nuk po iki për taverit, me më gjujt pak mu, edhe okej okay, për marëm që taverë, duhet me amor e këtë imbinitorin tjetër. A këtë porin pare në noni nuk ja kanë morë, se di edhe ekipa pak po bëna i gara tash. Dyta vera në fakt jo paski morë, që ja këmë lullu në shumë, e dini shumë mirë, që thëjshat ta vera t'i kena qef. Për që t'arësuje për shkëm pi gjujmë thronit, do me thënë bazës kryesore. Kisha preferu që tash me akryllojnë, po kjo ekipa duhet me ardhoj me akryllojnë urgent, ose pe upim këtë lojë. Edhe s'kena shka me bo. Qysh peshin i djem, jena t'u ja kryllojnë super, këtë loj, kena lujt pak ajgare, e keni po dhe vet. Jena mundu me bo maksimumin e për me lujt mire për ajgare, po fat mirësisht kena fitu, e keni po dhe vet qfar loj e kanë. Shpresoj që ka pëlqy, mos harroni me bo like, subscribe e share, shimi epizodën tjetër, kaloni bukur.